Sa i përket çështjes për të cilën jeni të interesuar, tashmë pritet që grupi parlamentar i Vetëvendosjes ta dërgojë në Gjykatën Kushtetuese lëndën që ndërlidhet me dekretin jo kushtetues të presidentes Osmani. Pres që Gjykata Kushtetuese të veprojë në përputhje me ndjeshmërinë e çështjes dhe të marrë shpejt së pari masën e përkohshme, sepse pasojat do të jenë të pariparueshme. Prandaj le ta presim vendimin e Gjykatës Kushtetuese në raport me situatën aktuale. Në qoftë se ka nëse ka dekret për shpërndarje të Kuvendit, Kuvendi nuk mund të vazhdojë punën. Nëse Gjykata Kushtetuese do të marrë masë të përkohshme, natyrisht që rrethanat do të ndryshojnë. Siç e dini, ne kemi shumë punë për të bërë. Kuvendi është konstituar në një kohë shumë të shpejtë pas certifikimit të rezultateve. Kemi arritur që të votojmë marrëveshje ndërkombëtare shumë të rëndësishme, shumë marrëveshje ndërkombëtare të tjera na presin në qoftë se Kuvendi do të vazhdojë punën. Kemi arritur që të votojmë buxhetin për vitin 2026. Vendimi i presidentes për të shpërndarë Kuvendin për mua ka qenë befasi, sepse është jo kushtetues, është i ngutshëm dhe natyrisht që si të tillë do ta kundërshtoj edhe si kryetare e Kuvendit. Ju e dini që Kushtetuta e Republikës së Kosovës parasheh rrethanat se kur shpërndahet Kuvendi i Republikës së Kosovës. Prandaj në këtë aspekt nuk ka asnjë rrethanë që jep të drejtën presidentes që pa kaluar afati 60 ditor dhe pa dështuar në zgjedhjen e presidentit të vendit ta shpërndajë Kuvendin e Republikës së Kosovës. Presidenca nuk është mbi Kuvendin e Kosovës, prandaj mendoj që këtij vendimi nuk duhet t'i gëzohej asnjë deputet i Kuvendit të Republikës së Kosovës, sepse realisht është minim i punës së Kuvendit dhe minim i institucionit të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Se kjo afati 60 ditor nuk u përmend më herët për juve, në fakt keni thonë që nëse nuk ka deri me 5 mars shkojmë në zgjedhje. Në secilën paraqitje që unë kam pas, përfshirë edhe të tjerë të cilët unë i kam dëgjuar, ka pasur raste të cilat unë nuk kam arritur që t'i dëgjoj. Ne kemi thënë që janë dy rrethana kur vendi shkon në zgjedhje në rastin e presidentit. E para kur kalojnë 60 ditë, Dhe ky nuk është rasti sepse nuk janë përmbushur 60 ditë, ne vetëm sa kemi nisur procedurat sepse Kushtetuta i përmend me nisjen e procedurave për zgjedhjen e presidentit dhe në anën tjetër kur në raundin e tretë asnjëri kandidat nuk arrin që të marrë votat për t'u bërë president. Pra nuk ka një rrethanë siç e kemi pasur ne, të lutem vetëm ta përfundoj, nuk ka një rrethanë siç e kemi pasur ne ku nuk ka kuorum, sepse deputetët nuk e zbatojnë aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese që kërkon që të jenë aty dhe në rast se nuk vijnë në seancë të arsyetojnë mungesën e tyre. Fjalët që unë i kam thënë në foltoren e Kuvendit, gjegjësisht gjatë kryesimit të kësaj seance, nuk janë fjalë të cilat i kam shkruar unë, janë aktgjykim i Gjykatës Kushtetuese të cilën e kam lexuar në seancën për zgjedhjen e presidentit. Deputetët e Kuvendit të Republikës së Kosovës mendoj që duhet t'i braktisin këto forma të, të tyre që pamundësojnë konstituimin e institucioneve. Ju e dini që situatë të ngjashme kemi pasur edhe vitin e kaluar me rastin e mos konstituimit të Kuvendit, pastaj votimit të qeverisë, por tash e nisëm mirë e mbarë, por ja që doli dekreti për shpërndarje të Kuvendit dhe ne jemi në një situatë të tillë. Edhe një herë thërras Gjykatën Kushtetuese pa dashur që të kuptohet kjo si ndonjë ndërhyrje, por situatat aktuale janë të tilla që nevojitet vigjilencë, vëmendje, shpejtësi, profesionalizëm nga ana e Gjykatës Kushtetuese dhe natyrisht thërras që të gjithë ta lënë Gjykatën Kushtetuese që ta bëjë punën e saj, sepse jam e bindur që në rrethanat të tilla gjykata mund të vendoset në presione nga kushdo, prandaj është e rëndësishme që gjykata ta bëjë punën sa më profesionale dhe sa më shpejt, sepse është e rëndësishme që Kuvendi të vazhdojë punën, e ka përmendur edhe kryeministri unë atë ditë, pra kur u njoftova me dekretin për shpërndarje të Kuvendit, për cilin nuk kam pasur asnjë informacion më herët si kryetare e Kuvendit, të paktën është dashur që të konsultohem në raport me një situatë të tillë. Unë kam në atë moment unë kam ngarkuar komisionin përkatës për buxhet që të merret me trajtimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, nga të cilat Kosova përfiton shumë. Prandaj nuk e kuptoj këtë qasje, por thonë qytetarët apo thotë populli që fundi rikuptimson fillimin, prandaj le të presim dhe të shohim se çka do të. Unë e përmenda se çfarë rrethana parasheh kushtetuta me rastin e shpërndarjes së Kuvendit. Të gjitha argumentet tjera të detajuara, të argumentuara do të jenë në kërkesën që do t'i drejtohet Gjykatës Kushtetuese, po ashtu ju e dini shumë mirë që Me ta ndërprerë seancën më 5 mars, pra në ato orët e vona, unë jam drejtuar menjëherë Gjykatës Kushtetuese, sepse deputetët e Kuvendit të Republikës Kosovës e kanë për obligim që të vijnë në seancë, të votojnë për, kundër ose abstenim, por jo të mos vijnë në seancë dhe të flasin, si me thënë, nga jashtë, por është dashur që të jenë të pranishëm dhe t'i marrin përgjegjësitë që ka dhënë edhe Kushtetuta, por edhe aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese. Faleminderit edhe një herë.